Kur Kurani i thotë rrihini gratë në qoftë se ato nuk janë besnike apo nuk ju binden, fjala rrihni është përkthyer në një mënyrë të gabuar ose në një mënyrë të caktuar. Si është përkthyer? Rrihni pra. Po. Kurse ajo Në fakt nuk ka qenë rrihni. Ajo po Ndëshkim? Ajo po të përkthehet po? në gjuhët anglisht apo gjuhët post-latine, mund të marrin nuanca nga më të ndryshme. Po, po, po. E para, pa, po, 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 këtu është problemi, që gjithë transformimi është bërë nëpërmjet përkthimit, Lëndi. Dhe ka Adrian Nuri shpjegon aty shumë gjëra se si kanë manipuluar përkthyesit, heton përkthyesit. Përkthyesit. Po patjetër. Traditore, tradutore, traditore, tradhtari. Dhe Landi në Kuran ça thuhet? Në Kuran thuhet që pra gratë që s'ju binden mund t'i mund t'i rrihni në thonjza, po tash po. të shohim. Por e di çfarë thotë tjetër, se duhet të thënë ai ajeti 34 sa është ai që gjen Adrian Nuri dhe po e them, ai thotë Por ju duhet t'u plotësoni grave të gjithë kushtet e jetesës dhe dhe midis jush, tha ai, më të mirët janë ata që sillen mirë me gratë. Atëherë kjo e përmbys. Nuk e përmbys, e vë në ekuilibër. Jo, përmbys atë perceptimin e gabuar. Po patjetër. E, perceptimin e gabuar. Dhe tashti po të them unë ty që Përpara se sa feja ta ekuilibronte këtë, përpara se sa dhjata e vjetër të ekuilibronte marrëdhënien midis Adamit dhe Evës, përpara se sa Jezusi të thoshte që dhe Shën Pali thotë në letrën e tij drejtuar Galatianëve a ku di unë se kujt, ë i thotë në fe nuk ka burrë dhe grua. Nuk ka skllav dhe skllavpronar. Janë një. Që do të thotë, mesazhi fillestar i fesë, dhe s'ka si të jetë ndryshe, është që qenia njerëzore është e bekuar nga Zoti dhe nuk ka thënë mashkulli i bekuar dhe femra. Tani, a është kuptuar kjo në një mënyrë të caktuar, unë s'du të hyj në libër. Problemi është ka një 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 filozof romak Ka një gjë përpara se sa bota e krishterë të ndikonte botën romake. E di si bënin seks romakët? Ishin burrat kështu, shifnin një tufë grash atje, edhe i vërsuleshin edhe i përdhunonin. Ky ishte seksi. Do flasim edhe për pjesën Kurse, kurse, e mbarova. Kurse kur vjen krishtrimi, vjen kultura, kupton? Sigurisht edhe në botën greke gruaja është e nënshtruar, po s'është e nënshtruar në atë mënyrë siç ishte në botën në botën, si të thuash, e pa fe, e pa moral, e, e dhunshme, është një, një proces. Kjo është, kjo është ideja. Qartë. Do kemi ndërprerje publicitare, publicitet dhe kthehemi sërish në studio. Për herë të parë në Shqipëri dhe Evropë, përmes aplikacionit IREA, zhvilluar nga Akinvest, mund të dërgoni para me MoneyGram në të gjithë botën, direkt nga telefoni juaj. Dhe kjo do të kushtojë sa gjysmën e komisionit që do të paguanit nëse ju do të shkonit në çdo sportel. Mjafton të shkarkoni aplikacionin IREA për Android dhe iPhone, të regjistroheni si klient dhe menjëherë do dërgoni para në të gjithë botën, me MoneyGram vetëm me gjysmën e komisionit. Bëj zgjedhjen e zgjuar, dërgo para me MoneyGram në aplikacionin IREA. Faleminderit, kthehemi në studio, një falënderim për MoneyGram Akinvest, institucionin monetar që sponsorizon emisionin Dekalog këtu në Dritare TV me sloganin transfero shpejt, gjithmonë më shpejt kudo dhe kurdo. Transferoni parat me MoneyGram Akinvest. Profesor, ë ka shumë nëntema romani dhe mua më ka pëlqyer këtu, pastaj futemi edhe në realen. Do të thënë ë ju futeni në jetën e përditshme të qytetit, në rrugët e ngushta, në trotuare, në problemet. Ai personazhi Maks Tafa që dikur ishte aktivist i rinisë dhe komunisti që synonte të bëhesh pedagog. Ai ishte e bukur fare, aty thashë unë, kush e di nga e ka marrë profesor Fuga këtë, po real është ky. Këtu këtu nuk më kundërshton dot. Ajo jeta në lagje, në spital, ato kujtimet e gjimnazit në universitet. Ë Profesor, sa i vjetër dhe i ri je? Mas këtij libri? Jo, jo, me këto ah, temat që ke futur. Katër shekuj, katër shekuj janë. Katër shekuj. Po, kaq është ai. Nga. Jam katër shekuj, unë kam jetuar katër shekuj. Katër shekuj. Po, nuk e di sa je ti, po jam katër. Jam, jam i kënaqur. Unë do ta mendoj se ti ke shkruar një roman dhe i qartë. Jo, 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 katër shekuj, po. Katër shekuj. Po, ta them pse, po deshe, shpejt shpejt. Po patjetër. Unë jam jam rritur Artan Fuga dy pika, unë jam katër shekuj. Po patjetër, po jo vetëm unë, po edhe Jo, ti fol për vete. A për veten tjetër katër shekuj. Katër, katër, katër. Pse katër shekuj? Katër shekuj, sepse unë jam rritur aty nga vitet 60 nga dy gjyshur të cilët vinin nga një kulturë e shekullit 19. Dhe jam rritur me atë kulturë, në 19-ës, mënyrën si e perceptoja botën, si perceptoja veten etj etj. Se ai aty është një personazh besimi i cili në një moment paralizohet dhe ai fillon të shpjegojë se ç'është trupi i njeriut. Po, ajo janë historia të tjera. Pra jam rritur nga këta gjyshër të shekullit 19. Po mirë, 19, 20, 21, ja tre shekuj. Po pse pse katër? Po sepse u tre i pranove? Po tre po. Po tre pra? Po pse pak janë tre? Tashi po të them jo, të katërt. Jo, duhet katërtin. Të katërt të vënd, nuk të gënjej, unë po ta thash. Sot ne, dhe unë shpresoj se edhe pak do jetoj gjithsesi. Jo, do jetoj shumë. Jo, jo, po shpresoj. Po aq, faleminderit. Po aq sa të jetoj. Jemi në kushtet e digjitalizimit dhe të inteligjencës artificiale, të hologramës dhe të një bote virtuale e cila ka treguar Që? se ç'do të jetë bota e shekullit 21. Mbas 100 vjetësh. Pse pas 100 vjetësh? Po sa? A jemi 25 ne? Po. Po ja, për, për 75 vjet dihen drejtimet se ku janë. Po të lexosh studimet që bëhen futuriste mbi inteligjencën artificiale, ato po tregojnë se cilat janë drejtimet e mundshme që do të jetë mbas 70-100 vjetësh. Pra në një farë mënyre ti në mënyrë virtuale jeton me të. Këtë ka ma ka mësuar profesori im në Francë që më ka drejtuar dhe ai thotë, Artan, shekujt ka thënë janë të matur në mënyrë astronomike. Po. Kurse shekujt për njeriun nuk fillojnë në vitin 2000 apo në vitin 1900. Jo. Për shembull, shekulli i 20 thoshte ai ka filluar në 1917-ën me revolucionin e tetorit. Me ngjarjet historike ke fjalën. Sepse, po po pikërisht. Po, e mat me çfarë ka ndodhur. Shekulli 21 ka filluar me inteligjencën artificiale. Po. Ja ku bën katër shekuj, në rregull? Është lumturi e madhe të jetosh 400 vjet, 400 vjet. Dëgjo mua. Profesor, edhe këtu vjen te Adami që thu ka jetuar 900 vjet, po mund të ketë jetuar. Mund të ketë jetuar. Profesor, një nga elementët është ndërthurja e të vjetrës me të renë, po bazë e kësaj është dashuria. Tani dashurinë ka shkruar, kush nuk ka shkruar dhe çfarë nuk është shkruar. Tani përkufizimi për dashurinë ka ndryshuar, profesor? Unë nuk jam specialist i dashurisë, Landi. Jo, këtu del edhe specialist në, në disa tema, në disa tema të tjera, por edhe erotizmi, se do të pyes, po, do të pyes. Unë jam aty, ti thua çka kam lexuar te libri unë? Tani, këtu emrin, këtu emrin e ka Artan Fuga tani, nuk ka ndonjë njeri tjetër këtu. E di, e di. Ti ke shkruar këtu. E di, po siç thotë Jean Foucault-ja, Foucault, filozof i madh, ai nuk janë veçse ca gërma aty mbi kopertinë, brenda unë s'jam, më ke gjetur brenda mua ti, gjëkundi. Shiko, unë që të njoh, aq sa të njoh, edhe të kam gjetur, profesor. Po, dakord. Në ca gjëra edhe të kam gjetur. Po, në një gjë më ka shpëtuar, s'jam perfekt, prandaj s'jam fshehur si Nuk je fshehur mirë. Ja. po? Për Max Tafën, po, e ke të drejtë, është person real, po tash shkrimtari i jep drejtë vetes të lajë ca hesape aty këtu. Kur Michelangelo në atë skenën e gjyqit të fundit në Kapelën Sixtine, një nga ata personazhet e ka bërë me fytyrën e vet, tash diçka ka dashur dhe ai, lan dhe ca hesape jo, rrugës. Personazhi më i dashur për mua është ai seksologu i lagjes, në fakt. Pa, ai është Po këtu ka të gjithë të gjithë të gjithë ma thonë. Ë? Të gjithë ma thonë. Shiko, ja, shiko, të gjithë Sa? Të gjithë ata që kanë lexuar librin. E që kanë lexuar librin, ta kanë thënë ai person. Thonë që personazhi ai është real. Unë e di, mos ma, nuk do të prata nuk të pyes. Se ai është real, sepse them që të gjithë që kanë pasur nga ajo deri në 90-ën jetë, sado 5 vjet, 10 vjet, kanë pasur një seksolog të lagjes si tip i tillë. Po, profesor, dashuria ka ndryshuar? Nuk e di unë, s'e di, nuk jam thashë, nuk jam për specialist i çështjeve të dashurisë. Unë mund të them vetëm një gjë, Lëndi. Që mënyra se si që të bëhem serioz tash, se serioz jam. Unë ashtu, unë ashtu të njoh gjithmonë, jo, jo, pse jo, pse jo, jo, përtej shakas. Po. A, që ça ça kam bërë? Ato personazhe pra unë i kam krijuar. Dakord pra. Jo këtë mbaj. Ti ke të drejtë. Jo këtë mbaj këtë, ti i ke krijuar. Po pra, po, unë, unë i kam krijuar. Por jam përpjekur si çdo shkrimtar që ato personazhe të duket sikur lëvizin vetë. Dakord? Qartë. Tani, si i kam krijuar ato personazhe? Secili dashuron për një arsye të caktuar. Ka arsye dashuria, profesor? Në motivin njerëzor, patjetër, mund të jetë dhe një impuls. Tashi s'kam si të mos të të përgjigjem ty. Po nuk dashuron. Ka ndonjë individ i cili dashuron ose grua dashuron pse e shikon që ku di unë partnerja burri vet është shumë i afruar me nënën, ajo s'e duron dot edhe dashuron njeri tjetër. Jo, po tani poeti i madh Lasgush Poradeci shkruante që nuk dashur, nuk dashuroja unë, po dashuronte dashuria. Nuk dashuroja as unë, as ti, po dashuronte dashuria. Ka pasur shumë të drejtë. Atë them dhe unë në një mënyrë tjetër. Dashuria, po që dashuria, kur thotë ashtu ai, unë s'e di ç'është dashuria. Dhe motivi që shfaqet si dashuri, si sublimim, mund të jetë një shkak apo një nxitje kryesore, diku mund të jetë impulsi seksual, diku mund të jetë një mërzi, për shembull, ë për shembull, ai personazhi i thua ti, Moli, Moli, se e kam Moli që në fund, në fund një ditë është homoseksual, një ditë është lesbike, një ditë është edhe heteroseksual, e ndryshon sjelljen seksuale sipas ditës dhe ato që shkojnë me të nuk e dinë ça është ai sot që Domethënë, ça marrëdhënie do kem, është një personazh dhe unë kam krijuar gjithë personazhet të cilët janë të dhimbshëm, se aty asnjë personazh nuk është vetja e tij që njëkohësisht mos jetë dhe e kundërta e vetes tij. Që do të thotë, që do të thotë, aty ne kemi njerëz, për shembull, për shembull, për shembull, po? për shembull, kemi një nëpunëse E cila dashuron shefin e vet. Le, le, aman, ma lër pak më vonë, se ajo është pjesa më fantastike, se aty do të ngacmojmë më shumë, profesor. Po, te kjo këtu tani, se ja, pra, ke shkruajtur që a ka dashuri, ka, a ka dashuri pa seks? Se unë thua ti, domethënë, unë, jo Artan Fuga, po, po patjetër ka seks, e ka zbuluar Freudi këtë. Patjetër, s'ka këto janë... Ka dashuri? Patjetër, pa seks. Pa seks? Patjetër. Ka, për shembull, ka dashuri. Po, Freudi edhe mund të ketë futur kot. I, po, ça thua? Po po ja futi Freudi kot, unë i lashë gjitha diplomat dhe ika, ika në pyll. Mund t'ja ketë futur. Po po ja ketë futur, unë mbarova pastaj. Pastaj më përzë nga studio, thoi ik se s'ke punë ti. Që do të thotë ka një ka një erotizëm po? infantil. Ç'është erotizmi infantil Landi dhe aty ke skenat e erotizmit infantil Landi në libër. Po? Ai autori ka shkruar, aty i kam lexuar. Erotizëm infantil i cili është erotizëm po pa seks. Ke erotizëm senil Landi, që do të thotë është një dashuri e njerëzve që mund të jenë në një moshë shumë shumë të të shtyrë, por që seksi nuk është në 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 lojë. Po, Patjetër ka. Patjetër. S'kam nevojë unë të, të marr dhe të, të, të flas për Samuel Beckettin, apo për tjetrin e për tjetrin e ata postmodernët në art, të cilët të cilët thonë që kur kur des, ajo kur uh, ky um, kur mm, më iku tashi. Të cilën rrugë? S'ka problem. Jo, jo. Kur kur kemi një dashuri në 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 dramat e Shakespeare-it, po dashuria bëhet e madhe, bëhet një çmenduri nga ndalesa. Nga ndalesa. Po nga nga ndalesa, patjetër. Nga ndalesa. Profesor, ë meqë më ngacmove me këtë të Molit, se kisha më poshtë, po ky është personazhi që mua më ka bërë shumë për të qeshur, ë sepse ato dialogjet e tij, ato rrëfimet e tij, domethënë si si ai profesori që i seksit që ju e shpjegoni, sidomos ajo kur kur shkruani, kur burri ka futur krahun gruas së tij, kuptohet që ecin në rrugë, që ai është i pazoti në shtrat. Gruaja e panënshtruar nga burri është një shenja që provon paaftësinë mashkullore të burrit. Sa kam qeshur këtu me lot kam qeshur. Është tragjike Landi kjo. Me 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 lot kam qeshur. Mm, unë kam qarë. Pse? Ke qarë? Po. Kur ta tregonte Moli? Kur jam kujtuar për rrëfimet e një kohe ku ë marrëdhënia e burrit me gruan mbështetej në një autoritarizëm të jashtëzakonshëm. Dhe këtë e dinte Moli, profesori pa grada? Profesori pa grada, sa bukur. profesori pa grada. Moli. Po. Dhe Moli i dinte këto. Po i dinte se i... Po jo, Moli thoshe, shikoja gruaja atje, po. thoshe, ja, ajo dallohet, thoshe që që do, nuk do burrin, po do një të dashur. Tashi ky mësim është mësim real që unë e kam marrë nga ai Moli im dikur. Po unë ta thash pra. Po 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 po, po jemi të pyetje këtu. Jemi dakord. Këtu nuk të bëj pyetje. Tani, tema tjetër që ti kapërcen dhe dhe është edhe ajo është tërheqëse, është erotizmi. Hm? Tani këtu profesor ke ke çarë disa gjëra që erotizmi, seksualiteti dhe trupi i njeriut. Po, dhe... dhe për këto mund të jem marrë rreth 6 muaj duke analizuar seksualiteti dhe trupi i njeriut në shekuj të parë nga filozofë të ndryshëm. Tani ke përshkruar trupin e femrës dhe jam befasuar në fillim, thashë unë profesor Fuga, ai njeriu serioz që nuk flet, flet vetëm për gjëra serioze, gjëra të mëdha. Aty pastaj ti ke përshkruar femrën etj etj, po pra profesor çik i turpshëm më je treguar aty. Nuk thoshe gjoksi kjo ajo, pastaj thoshe poshtë barku. Pse s'e shkruajte tamam aty? Do të bëj pyetje pyetje të fortë. Po se ja, shumë e mirë, po unë nuk nuk kam një libër erotik aty, ha, dhe përpiqem që të vendos siç bëhet në një film. Nëse ke një film i cili është një film jo banal, domethënë. Po jo banal, s'është jo banal ai, po është një gjini tjetër. E, jo banal. Ë, është një gjini tjetër. Është është një film erotik. Unë nuk kam një roman erotik. Po nuk mund të përjashtoj nga Shiko, shiko Landi, është një si të them unë ty, pse i ke paraqitur lakuriq atë? Atë s'i kam paraqitur unë? Jo, jo, ti i paraqiti këtu. Ai që i nxore aty? Po. Adami dhe Evën? E. Po edhe atë mos nxirrja unë? Po, edhe unë mos flisja për trupin. Ah, po, dorëzohem. Unë jam i detyruar të flas për atë. Dorëzohem. Jo, po jo, po kam pasur kam pasur njerëz që ma kanë thënë këtë. Po ç'pate me atë? Ti je bëj, ti je burrë serioz, ti. Po si, po si mos, po si, po si jo, mos. Jo, ke drejt, kesh. Absolutisht, unë si lexues po flas. Absolutisht, nuk kishte kuptim ky roman, mos shkruaj këto. Jo, dhe kjo kompleton, Papa, e plotëson. Faleminderit dhe Papa Gjon Pali i Dytë. Po. Në ato homelitë e veta po? që ka bërë në atë çdo të mërkurë, ai Tërë konceptin fetar mbi dashurinë, solidaritetin e nxjerr nga trupi lakuriq i njeriut. Dhe kur është fjala për lakuriqësinë e Evës dhe Adamit, lakuriqësia ka dy kuptime. Një është nudizmi i cili është përdorimi i trupit për qëllime Ja, është tjetër gjë. Marketingu, prostitucioni e tërë me radhë, dhe ka një nudizëm, një lakuriqësi e cila është shprehja më e lartë e sublimimit të raportit njeriut me Zotin. Profesor, ë Janë disa marrëdhënie dhe Kam raportin me trupi dhe turpi. Po, dhe, dhe me trupin, po. Më ngacmoi shumë dhe këto marrëdhëniet nuse vjehrr, domethënë, thashë unë profesor Artan Fuga flet për marrëdhënie nuse vjehrr, shih ça do ça do ça do çfarë kam nxjerr. Nusja që ankohet. Nuk jam ndjerë asnjëherë në shpinë time. Pse jetë është kjo? Domethënë, në traditën tonë një nënë e lënë vetëm, e ke shkruar ti, përbën turp dhe krim. Turp, po, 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 krim. Patjetër. Kështu ka qenë. I është dhënë lamtumirë këtij fenomeni, profesor? Në Shqipëri? Unë aty tregoj se ne jetojmë në Shqipëri sot një qytetërim të ri, që si çdo qytetërim është i mbështetur në një mëkat, dhe Adrian Nuri zbulon cili është mëkati jonë, të cilit s'i ikim dot, siç desh t'i ikte Adami Eva, që Adami ia vuri fajin Evës, Eva ia vuri gjarprit dhe kërkonin të justifikoheshin. Po. Dhe ky qytetërim, pse e vë unë konceptin e vjehrrës aty, se vjehrra, nëna e shtëpisë ka përcaktuar, ka përfaqësuar autoritetin, traditën dhe krijuesi, krijuesi, çfarë bën krijuesi? Krijuesi përfaqësonte autoritetin në atë kohë. Dhe në qoftë se Eva, për arsyet e veta që i zbulon Adrian Nuri, është ajo që ngrihet kundër krijuesit dhe jo Adami, në kushtet e sotme ne kemi të njëjtin marrëdhënie. Ndaj vjehrrës, ndaj vjehrrës nuk ngrihet burri, ndaj vjehrrës është ngritur nusja. Ke vënë re ti ndonjë dhëndër të zihet me vjehrrën? Balzaku thoshte që aleatja, aleatja më e mirë e dhëndrit? E dhëndrit është nëna e nusës, po. Për arsyet e veta thoshte Balzaku. Kurse zënkat, zënkat, jo zënkat, po konfliktin e madh. Konflikt, konflikt. Nuse vjehrr, e cila solli një shoqëri që ne jemi sot, e ka Eva aktuale. Por pse e ka Eva aktuale? Do të shikojmë se çfarë fati tragjik pëson Adrian Nuri në fund dhe çfarë thotë. Ë, profesor, ë Është roman, është roman që ngre monumentin e gruas, ë. Po, po. Moli ishte Plutarku ynë banal. O, sa bukur kjo. Po. Plutarku ynë banal. Po. Se ju ktheu përsëri. Tani, Profesor, kam nxjerrë disa fraza. Plutarku te vepra e tij Erotikos, i cili mëson romakëve që kur shihni një grua, mos ju vërsulni, e zhvishni, e rrihni, e përdhunoni, po ngadalë ngadalë bëni ca korte, kujdes edhe Me frena, po s'kisha as frena atëherë. Jo, po i mëson. Po jo, po Moli, Moli ishte Plutarku banal. Po përndryshe ne do ishim, po patjetër. Po. Po kjo është, kjo është e zgjedhur. Tani, kam zgjedhur profesor disa fraza, unë që më kanë lënë përshtypje dhe i kam nxjerrë nga romani. Sapo njeriu sheh një gjarpër bëhet agresiv. Atë e shpjeguam. Njerëz, njerëzit qajnë sikur nuk do të qeshin më kurrë. Qeshin sikur kanë harruar dhe se dikur kanë qarë me ngashërime. E bukur kjo. Ku Eva, ku Eva, ku gratë e sotme. Ku Eva, ku gratë e sotme. E thotë në një nga personazhet negativ, me siguri. Cyste të tjerë të pinin. Cyste, po këtë cyste më pëlqeu. Mm. Cyste. Sytë janë si kamerat infra të kuqe që njerëzit më në fund kanë arritur t'i krijojnë me teknologjinë e tyre, pra ai përshkrimi i gjarprit. Mm. I lëshonin sytë xixa. Njeriut i lëshojnë sytë xixa, po gjarpri i ka xixa. Mm. Ja ledhatoi sedrën, e bukur dhe kjo, mm. ja ledhatoi sedrën. Femra jo nazike, domethënë që kishte shumë kërkesa. Vartëse poliandrike, u jepen disa shefave njëkohësisht. Kjo ishte perlë fare. Vartëse vajza, ë, nëpunëse, poliandrike. Domethënë një zyrtare atje në administratë që i jepe, i jepe disa shefave. Nuk qe një shef, po disa shefave. Po ka ndodhur, unë ku di unë, ka ndodhur aty në roman, e kam gjetur. Ishte një shprehje tjetër, ma bëj hazër, ma bëj gati, ë? Jo shërbim. Unë e di gati profesor. E jo, po është bërë, e, e di si thuhet gjuha në gjuhën e vjetër, e vjetër Po të hebraisht? vjetër dhe e, Ezër. Ezër, ndihmës. E, nuk është hazër. Jo, po pastaj është transformuar. Ezër, hazër, hazër. Kjo nuk është turqisht. Është turqisht, po ka një rrënjë që vjen. E ka rrënjë. Ah. Ezër. Po ti, Ku... ti, ti paske bërë dhe studim linguistik këtu tani, se këtu ke ke më Linguistik nuk kam bërë se duhet s'jam linguist, po, po jo, s'je linguist, po disa diskutime fjalësh këtu janë për shembull, për shembull gjarpri, di si thuhet në hebraisht e vjetër, nashah. Dhe nashah. Dhe nashah do të thotë Ose gjarpër ose mashtrus ose propagandist. Dhe hajde gjeje ti se me çfarë e kanë thënë ata. E di si, e di si, e di ça ça do të thotë Adam në gjuhën e vjetër? Po ke pafund fjalë aty që janë shpjeguar në në kërkimet e tij. Po. Adam, Adam me A të vogël, po. nuk do nuk do të thotë Adam burrë. Po çfarë do të thotë? Qenie njerëzore, që s'është burrë. Që nuk i dihet seksi. Nuk është burrë. Ndërsa krye... Dhe ai u bë burrë në një moment të caktuar, po e zbulon ai tipi atje. Kryeshpre, kryeshprehja, prapa çdo institucioni të suksesshëm qëndrojnë një ose disa gra të bukura. Po, tu dorëzova fare këtë pas. Profesor, ç'ishte ishte kjo? Po ashtu vjen prapa çdo institucioni të suksesshëm vijnë disa gra të bukura. Kjo ishte perlë fare. Kjo ishte Krye fraza që unë bes, unë e besoj këtë. Po jo, ti e ke. S'e kam thënë unë, jo, e ka thotë po, ai. E kam thënë unë? E thotë ai personazhi. Ai, po ti e ke lexuar librin apo jo? jo, këtë e dija përpara. Secilit duhet pickuar më vete, i duhen hedhur helmi si vaksinë e prodhuar vetëm për të, jo si vaksina e gripit që është e njëjtë për të gjithë. Hmm. Edhe kjo e bukur. Hmm. Faji i Adamit ishte përse dëgjoi fjalën e gruas. Ua. Profesor, ti e dëgjon fjalën e gruas? Mbasi, mbasi jam marrë me këtë libër, po, edhe mund mos përgjigjem sinqerisht me ty, unë kam zakon që nuk i përziej këto, por për respekt ndaj teje, mbasi kam shkruar këtë libër, gruan time e kuptoj shumë më mirë, e mirëkuptoj shumë mirë dhe e shoh me sy tjetër. Ah, shumë e bukur kjo. Edhe kur edhe kur kam kundërshtim, e kuptoj se pse ajo e thotë atë. Dhe i jap të drejtë. Këtu ka ndikuar shumë, thashë, unë në këto 5 vjet jam marrë shumë, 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 shumë me filozofet feministe amerikane, të cilat në Shqipëri nuk njihen fare, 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 fare. Tani kemi të drejtë. Dhe ato, dhe ato, jo vetëm i kam lexuar, Po nuk ngopesha së lexuari dhe i kam gjetur në YouTube dhe i kam ndjekur, i kam dëgjuar në anglisht pa fund, orë të tëra dëgjimesh. Kemi të drejtë ne shqiptarët që themi, i themi grua, gruas ministri i brendshëm? Se ke dëgjuar këtë besoj këtë. Në zhargonin fol... folklorik. Ka një element të drejtë, po, ka një element, po është shumë pak, është shumë pak. Shumë pak, ë? Është shumë pak. Shumë Unë po pak. them Adriani gjen një gjë të madhe aty fare, gjen një gjë të madhe. Në Si, hetimin e vet. si fije mashurkash të pagatuara. Edhe kjo e bukur fare. Çfarë ke që çire si kryetar kooperativ? Landi, faleminderit për leximin. Ky mi ndes llampat e fikura. Mm. Debaton për librin 1984 të George Orwell, edhe kjo. Mm. Edhe kjo ishte futur shumë e bukur. Pastaj këtë pastaj se diskutova edhe me stafin tim. Të fton për kafe dhe të merr dhe aty porosit salep ose kakao. Kemi qeshur me gazetarët aty. Ë, nuk i kam gëlltitur ceremonitë mortore. Profesor, i ke frikë ceremonitë mortore? Është ajo gruaja. Kë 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 kë. Ajo gruaja. Ajo, ajo, ajo. ajo. Ajo Lili. Ajo Lili. Ajo Lili dhe jo më kot, sepse aty ai zbulon Po. Lili është është e shoqja e Adrian Nurit dhe kanë një dramë midis tyre dhe problemi është që aty ajo ka raportin me vdekjen. Sepse miti në fillim gjithë problemi i mitit është se Zoti tha e hangrët mollën, a fikun? Mollën. Pa, pa si është e mundur tash që se të, të hash të hash mollë dhe të të, të fshihesh me gjethe fiku. S'është e mundur ajo. Po mirë, aty ka pasur edhe pemë tjera tani, ta mollën e ha, pra, ti e mollën dhe shkon te fiku për të mbuluar. Sa e bukur kjo. Jo, jo, po shiko. Ja, ja, po ja, po jo, po nuk, edhe mua s'më ka vajtur. Po dhe mbuluar me gjethe fiku. Po shiko çfarë themi ne. Po sa ajo gjethe fiku ajo s'ngjan fare si po, gjethe po, fiku. Po, po nuk është autentike ajo, po me gjethe fiku. Problemi është këtu Landi. Në në Dhiatë, në rrëfimin inicial, po? nuk përcaktohet çfarë fruti është. E kupton ti se ku jemi tash ne? Me kalimin e kohës është thënë po mollë. Mo, ç'a mollë, s'ka mollë. Po nuk ka mollë. Nuk ka mollë. Unë do doja të vazhdonim më. Ja, ja. Po. Se ky roman ka një kufi. Unë të falenderoj shumë. Ky roman falenderoj edhe televizionin për për këtë kohë, edhe ty për tërë atë lexim, për orët që ke humbur, a ke fituar. Por faleminderit se më tregove se çka ka çka çka ka ai libër. Do ta lexoj dhe unë. Kjo ishte, kjo ishte më e bukur. Domthon, është i pari autor që thotë librin, po, librin do po, ta lexoj dhe po, unë. Po, po, do ta lexoj. Për të parë. Unë uroj që ky libër të ketë sukses, profesor. Ata që dëshirojnë për ta marrë, për ta blerë, ku ku e marrin profesor? Përveç Adrionit dhe librarive të tjera? Shtëpia botuese Papirus, Papirus po. e, e, e shpërndan në dy forma, një në po. formë fizike, në librari të ndryshme të Tiranës, sigurisht kryesisht te Adrioni, po dhe të tjera. Po. Shpërndarësit fizikisht e shpërndajnë në gjithë ato librari nëpër rrethe kur ka kërkesa nga lexuesi, po. por ajo që ka risi aty, shtëpia botuese në faqen e vet web e bën edhe shpërndarjen me kërkesë online po. dhe brenda vendit shpërndarjen e konsideron falas, e jep gratis shpërndarjen, kurse jashtë vendit po, jashtë Shqipërisë? te emigrantët sipas tarifës postës. Domethënë, nëse duhet në Greqi kaq para për atë, po. i shkon në shtëpi dhe e bën në mënyrë shumë të besueshme, në adresën që jepet. Okej. Më ra për sy se e harrova. Adamët dhe Evët shkruhet me të madhe? Kur ta, numri shumës. Mund ta shkruash me të madhe, mund ta shkruash me të vogël, si të duash. Po pse ky dyzim? Po sepse kur Adam, Adam quhet njeriu konkret, po pra, do ta shkruash me të madhe. Ta shkruash me të madhe. Them unë, mund të jetë po dhe një mund të shkruajmë Rolandët dhe Artanët. E, do ta shkruajmë me të vogël? S'e di, nuk e di, s'e di këtë anë të jo, gramatikës. Jo, ai gjyqtari që e ka shkruar aty më ngacmoi me këtë se ja, jo, nuk e di, mund të jetë për të diskutuar. Është çik çik e diskutueshme. Po. Kurse, nëse e shkruan me të vogël, Adamët do të thotë që nuk është emri i tij, po që do të thotë njeri, Adamah. Dhe Adamah, ah. e di ç'do të thotë në hebraishten e vjetër? Adamah do të thotë baltë. Po do të thotë dhe ngjyrë e kuqe. Pra ti nuk di, është balta, Se Zoti e krijoi nga balta? Pra kur thotë Adam, tha baltë, oh. tha Adam me të vogël qenie njerëzore, se në hebraishtin e vjetër burrit i thonë ish, ish. Ja, s'e them dot mirë. Si gjermanishtja ajo ish. Ish, kurse gruaja është isha. Isha. Nuk është Adam. Dhe këtu ka një histori më vete, më vete, më vete, por Profesor, unë u kënaqa, e shijova sepse ne edhe ngarkuar kështu me politikë, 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 politikë për ditë. Tani bëjmë një emision dhe për për librin, se libri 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 është kultura, nuk është nuk është politika e ditës tani, themi kështu tani. Ta them unë ty, edhe e para që kjo është shumë e rëndësishme, po e dyta është që megjithëse ju edhe ti më bëtë të nder që i dhatë të hapësirë në këtë emision. Nderi më profesor, nderi. Ti nuk e trajtove, ti nuk e trajtove librin dhe politikisht, e trajtove kulturalisht. Ja, Tani aty për këtë, për këtë kishte ca politika aty. S'pash. Unë kam kapur. Ah, Poli, ajo e betonit për shembull, po, politikë është. Po, po, leva, po, po patjetër, patjetër. Unë konsideroj meritën tënde që ti atë e anashkalove po, pra. dhe erdhe te elementët kulturor, po. simbolik. Se aty kishte politika ajo e betonit, industria e betonit. Ti, ti po të doje, futesh atje dhe e bëje gjoja për librin, po bëje politikë. Ti, ti e evitove dhe unë të falenderoj për fisnikërinë që tregove, kaq. Profesor, edhe një herë faleminderit. Respekte. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot nga unë Roland Qafoku, mirupafshim.